Sakrifica ime ka qenë shumë, shumë e madhe. Shumë e madhe dhe kupto, një tranzicion. Edhe vlera, po dhe se të arri që fotografia të jetë më e lirë nga një bukë, që mund të thash, edhe duke si për humor, por kjo me vërtet edhe në Maqedoni shteti më të ri, minimal është 5 euro të fotograf. Se këtu është më e lirë nga një bukë. A ja del do? Po, normale, kam sakrifikuar. Nuk kam ditur orar. Nuk them se do pasurosha, do vija milionat, po kam jetuar. Edhe jam i kënaqur dhe në vlerësimi që më kanë bërë qytetarët. Po që edhe fëmijët e vegjël. Do më thënë, ku kaloj më përqendrojnë edhe ndihem shumë, shumë bukur se në heshti veprimi tregon. Një fotografi është për 1000 fjalë.